Mi mbrëma dhe shërmisht të jo vetëm modja, ku jemi në specialin e dytë të këtij viti, duke filluar me njëherë me bllacën, një histori të vjetër të akullorës dhe parfes të ëmbëlsirës zursake. Gjithashtu do të shkojmë edhe tek arkitektët me gjelbrimin, por gjithashtu edhe me materialet e oksiduara. Ke patur një ditë të keqe? Hajde në qef me një akullore. Ke patur një ditë të mirë? Festoje me një akullore. Nëse do të kërkosh një datë fikse se ku është shpikur receta e akullores në botë, harroje, nuk do ta gjesh kurrë. Por në Shqipëri do e provonim rreth viteve 1930 në qytetin e Durrësit, me shijen e akulloreve apo kasatave të një familjeje me histori 100 vjeçare biznesi, Bllaca. Por si nisi historia? Në fillim të shekullit kaluar në Gjirokastër, pringarrjet familja Bllaca. Zanafilla e këtij profesioni, këtij zanati, kësaj mjeshtrie që kemi trashëguar ne familjarisht, unë, vllai, kushurit, pra gjithë fisi merrni me këtë zanat, e kemi që nga koha e Feta Bllacës, që nga gjyshi. Fetau që në moshën 11 vjeçare emigroi në Turqi, kthehet në Shqipëri, afron vëllezërit e tij, hap dyqanin në qendër të Durrësit, një dyqan i thjesht, modest, po që për në atë kohë ishte risi. Akullore pothuajse nuk njihesh fare në Shqipëri. Pra po flas për kur erdhi gjyshi në 1930, dhe kjo është domethënë krenaria jona. Kishte recetat e veta, kishte një zanat të mirëfill. Pa i bënte edhe ca forma kështu që ne nuk është se kemi praktikuar shumë. Për shembull këto akulloret me shkop që sot e kësaj dite i bëjnë firmat industriale me konservanta ambalazhume, a i bënte pinguinat. Fetau ndëroi jetë rreth moshës 60 vjeçare, por gjithë sekretet e shijes magjike të produkteve Bllaca ja kishte transmetuar djalit të vet Fahredinit, i cili do dionte të ndiqte punën hap pas hapi, edhe pse asë kohë situata nuk ishte shumë e volitshme për bizneset. Fahredini ka punuar çdo ditë që puna të rritej, edhe pse sot në mungesë të zërit për një problemi shëndetësor nuk mundi ta dëshmonte plotësisht. Ai na priti në dyqanin historik, si për cilit jeton me bashkëshorten. Babai, vllai, ky jam. Kjo është Ania gjyshja, Ania i themi nga Gjirokastra Ania. Po. Mamaja. Një motër keni ju? Edhe motra, po. Një motër. Sot e kësaj dite vazhdojnë, domethënë zanatin gjithë. Vllai merret gjithashtu me akulloren. Fahredini tregon se janë disa receta që nuk kanë arritur t'i trashëgojnë dot prej babait. Keni një recetë që se keni? Po, një dhej kremi me mish pule. Ai ka pas bërë gjyshi, Fetau. Por recetën si e trashëgoi pastaj recetën e akullorës? Mësohet me nën lëkurë, pra me punë. Receta nuk është se është diçka, nuk është edhe në një sekret i madh, sepse produktet bazike janë ato sa më bio, sa më pastra të qumshtit. Kuptohet përdorim me disa erza orientale, disa produkte bimore që bëjnë mbledhjen e akullores, japin dhe shijen e karakteristike. Shija tradicionale dikur nuk ka qenë ajo e qumshtit, por vanilja. Megjithatë, Bllaca solli shijen origjinale dhe karakteristike atë të salepit, të cilën e gjeni në Alpet e Shqipërisë për disa kohë. U dojgjë plotësisht dhe filluan të kërkonin në Maqedoni. është përdor salepi në kohën e shtetit, për shembull nga punishtet e shtetit? Ja. Dikur ka patur edhe në zonën e Gjirokastrës, por shija e akullores së salepit është ende prezente në dyqan dhe lajmi i mirë është se bima ka filluar të ripërtërihet edhe në Shqipëri. Makineria më e vjetër e akullores Bllaca sot ndodhet në një muze në Itali, por familja ende ruan sende apo mjetet veçanta. Unë kam krenari faktikisht, nipi Fetaut, siç vjen nga babai zanati, pastaj tek i biri. Tham thonë që edhe ngjaj çik, sepse punoj shpejt. Jam i çik i paduruar. Është vetëm pak hapa nga dyqani në cilin ishim deri më tani. Është një prej punishteve e cila funksionon gjatë verës për një periudhë të gjatë, pra që prej marsit e deri në tetor. Tu çdo gjë është e vjetër.
sepse edhe siç është zanati vjetër, edhe mjetet e punës janë vjetra. Nuk punojnë me mjete moderne, sepse edhe produkti del më cilësor me këto mjete. Makineri tilla është shumë e vështirë t'i gjesh, këto janë antikuariat, janë të vjetra, si nga forca, nga rezistenca, nga mënyra e bluajtjes, janë pasuri domethënë. Këto janë kazanët ku bëhet pasterizimi, mjetet e punës. Dhe ventilatorin e kemi të kohës, me fjalë mund të jetë 1903 pra që në kohën e gjyshit. Dhe trashëgosh? Pa diskutim. Do thanë, është detyrim moral kjo punë që ne bëjmë. Kjo foto e vjetër me këtë mbishkrim rrëfen më së miri mendimin e tuajve. Ju nuk e keni vizituar tamam Durrësin, nëse nuk keni provuar kasatat, limonatën, ëmbëlsirat dhe akulloret e Valbonës, që sot njihet si pastiqeri Blaca. Muret e gjelbëruara, të njohura edhe si kopshte vertikale ose mure të gjallë, janë një front i ri arkitekturës që i mundson njeriu të sjellë natyrën dhe bimësinë në hapësirën e betonuar. Kjo konsiston në transformimin e një muri të brendshëm apo të jashtëm në një mur bimësh. Këto bim mbillen në panele speciale me qëllim realizimin e rritjes së tyre dhe kapjen e sigurt të tyre në mur, me ndërmjetës një strukturë aluminit fiksuar paraprakisht. Muret e gjelbëruara janë të ndërtuara në mënyrë të tillë që uji i tepërt, shkak i rënjes së lirë, mblidhet nga sistemi. Me ricirkullimin e ujrave të shihut, bëhet një lloj qarkullimi i brendshëm nëpërmjet një pompe dhe normalisht preferohen natyrale sepse është direkt në impakt me natyrën dhe nuk ka pse përdoret artificiale në këtë rast. Për karakteristikat konstruktive të mureve të gjallë, mund të përdoren një shumëllojshmëri bimësh. Në ditët e sotme në Shqipëri shikojmë të përdorur shumë murin e gjelbëruar, por ndryshe nga vendet të cilat ju përmendëm më parë, kemi gjelbërim artificial. Përdorimi i gjelbërimit në ambientet e brendshme përdoret nëpërmjet vazave. Ne kemi trajtuar edhe arkitektura për apartamente, kemi arritur të krijojmë një kopësht brenda një apartamenti, gjë që është shumë e veçantë këtu tek ne. Apartamenti është goxha, le të themi, i sjell industrial në trajtën e vet, në trajtimin e vet, plus dhe gjelbërimi i cili vend në zemër të apartamentit. Dhe përdorimi i luleve me gjatësisë sa më të madhe, siç është bambuja dhe edhe që qëndrojnë gjithmonë jeshile. Normalisht, që të t'japi atë kënaqësinë që sado që ti het syt mos shofësh u tha. E gjejmë edhe në për restorante. Ky është një restorant që na ka ardhur së fundi në zyrë. Është një restorant peshku, le ta quajmë. Dhe kemi preferuar të fusim këto lule të kacavjerse siç janë ato algat në fund të detit. Dhe zakonisht gjelbërimi përfshihet me betonin, siç e gjejmë të përdorur, pra më shumë me objekte industriale. Kuqen mirë bashkë, qëndrojnë mirë dhe e plotësojnë njëra tjetrën, më themi. Ju keni përdorur së fundmi edhe për palestra gjelbërimin. Ka gjetur vend mirë gjelbërimin, i integruar dhe me pasqyrën. Sepse krijon atë doppio refleksin dhe ti thua, sa shumë që pas, ndërkohë që është vetëm në një pikë. Për të parë nga afër shumëllojshmërinë e gjelbërimit, zgjodhëm të shkojmë në dyqanin Eden. Mund të zgjedhim prej mureve thjeshta artificiale deri tek ato që e ndërthurin këtë të fundit me natyralen. Ne jemi pikërisht në vendin ku ofrohen ky lloj gjelbërimi dhe le të jemi një sy pra si mund ta shikosh ti si atë, pra përdorimin e secilit prej tyre, në zyrë, në shtëpi. Pra jemi tek ky lloj gjelbërimi që ne e pamë nëpër zyra. Ky është një gjelbërim që ne e gjejmë në zyra, sepse ka këtë gjethen e vogël. Një pjesë fundore mund të trajtohet me lulet shumë ngjyrshme, me gjethet e mëdha. Ti sugjeron që në shtëpi përdoret diçka, pra një alternim apo të jetë sa më shumë minimaliste që ti mos e bezdisesh pra? Janë të dyja faktorë. Mund të përdorem edhe atë minimalistin, ato pjesë të ngushta që ne kemi nëpër korridore, le të themi. Nëse ne kemi një ambient ku mund të qëndrojë, domethënë kemi sipërfaqe, gjethe të dala, ka njerëz që nuk kanë buxhet të madh, le të themi, për të marrë përfshirë gjelbërimin të tillë dhe e fillon me këtë dhe gradualisht të shtojnë. Pra ju bëni projektin që në fillim edhe mund ta shtojnë. Dhe këtu jemi tek myshku. Nuk është natyral apo? Semi-natyral. I trajtuar. Pra ka nevojë për trajtim, ka nevojë për trajtim. Ky vjen i trajtuar, montohet
Dhe normalisht do të përkujdesjem që mos shkojmë ta sulmojmë me gjërat që nuk duhen me faktor të jashtëm. Nëse më parë kemi parë në tru të vendosur, kjo është në një copë. Si tapetet e bareve që vendosen nëpër fushat të futbollit, në të tillë mënyrë vjen edhe kjo. Dhe shtrohet. Keni preferuar që ta përdorni si studio, pra këtë lloj gjelbërimi në vende të caktuara të restorantit. Duke qenë se është edhe një pjesë fundore typ tuneli, le ta quajmë, është pjesa më e mbyllur dhe kur ballafaqohesh me këtë gjelbërim me pak oksigjen, sado qoftë që është artificial. Për të përdorur në interier natyrale, sa i vështirë është? Gjëja më e vështirë është mirëmbajtja që ne kemi në këtë rast. Duhet të jemi shumë manjak për të ndetur te koka në çdo lloj ngacmimi që mund të ketë nga agjendat atmosferik. Ndërturet me një pasqyrë, me ngjyrë të florit. Ky është një korridor i vazhdueshëm. Dhe normalisht ose këtu është një faqe moji që unë e shoh për herë. Ajo e përhershmja, duke qenë se është një gjë që syta ka për ditë, duhet të ketë një trajtim, një ngacmim që ty do të çlodhi në fakt. Ne certë shikojmë edhe një mysh të përdorur, i cili e ka humbur rutinë e tij magjike. Le ta themi. Dhe kjo është një nga arsyet pse përdoret më shumë gjelbërimi artificial. Dhe mes shumë gjetësh, kemi gjetën e Shqiponjës, kemi gjetët e tjera, pra që i takojmë në natyrë, megjithatë i kemi brenda dhe ajo që vuar është një alternim i bukur ndërmjet betonit, bronzit, gjithashtu bakrit, që janë ngjyra të cilat përdoren dhe rrin mjaft mirë me njëra tjetrën. Duke qenë se jemi në një ambient zyra, sepse këtu është trajtuar ndryshe, është si impakti i parë i mirëseardhjes në zyra, kemi vënë si element arkitektonik gjelbrimin, që do thotë që është një vitalitet i një muri, i një prezantimi, i një mirëseardhje në këto ambiente. Duke qenë se aty është pika ku ne hypim në ashensor, dhe është një pikë meditimi që ti pret ashensorin dhe fillon mediton në natyrë, një impakt që mund ta sjellim. Është një faqe muri e plot me mysh, është natyrale apo? Ky është një mysh themi semi natyrale. Është një mysh i trajtuar me lëndë posaçme, i cili mban këtë ngjyrën e vet. Një farë kohë, domethënë arrin të rezistojë dhe është shtrenjtë. Normalisht. Ka një çmim i cili shkon më shumë se sa ato që pjesa po, normalisht. Ndonse ndërtesa prej metalit të oksiduar datojnë që prej viteve 1700, ishin vitet 60 të shekullit kaluar kur ato nisën të implementohen qëllimisht në strukturat e ndërtimit. Kjo i hapi dyert një shpikeje të re të arkitekturës, që nisi të përdorë këto materiale të ndryshkura edhe si pjesë e arrëdimit të brendshëm. Sot, edhe në Shqipëri, metali oksiduar dhe bakri oksiduar duket sikur janë kudo, veçanërisht në interieret dhe eksterieret e bareve dhe restoranteve. Metali oksiduar dhe bakri oksiduar janë thjesht fletë metalike nxjerra nga hekuri, lyen me acid, dhe mbasi lyen me acid dhe arrin një ngjyrë që ne duam, domethënë këtë ngjyrën e dryshkut, që shkon nga kafe në portokalli. Ne ndërpresim procesin me acid dhe e lajm. Mbasi e lajm shumë me ujë, e lyem një lloj llaku që nuk ndryshon më. Për disa vjet, qoftë kondicionimi i një lokali, me kalimin e viteve do ndryshon materiali. Të paktën në sipërfaqe, sepse kjo është ideja, që ti realisht ke një material të ndryshkur, por jo në brendësi të metalit, është vetëm në sipërfaqe. Fjala e fundit sa i takon metaleve të oksiduar është korteni. Rezistent ndaj agjentëve atmosferik, arkitektët modern zgjedhin këtë material kur duan që procesi i ndryshkes të vazhdojë në sipërfaqe pa cënuar as pak pjesën e brendshme. A është i kushtueshëm? Korteni është i kushtueshëm. Korteni është një përbërje me 3 komponentë, është edhe metal, edhe bakër, edhe krom. Dhe përveç se ti shtohet silikon edhe pak fosfor. Dhe është një material që ne nuk e prodhojmë dot realisht, shumë pak vende e prodhojnë kortenin. Praktikisht ndryshke normale një materiali do diku ke 6 muaj. Kjo teknikë e re zgjat 2-3 orë. Në këtë variant që kemi vendosur ne këtu si tip hyrje recepcionit, kemi vendosur që mos ta lyejmë fare me llak sipër që të jetë në ndryshke të vazhdueshme. Kemi variantin tjetër që është lyer me llak dhe do më shumë kohë që të ndryshojë. Është më rezistent pamja dhe ngjyra që ka. Kjo realisht është një flet llamarine.
rikthehemi në pjesën e ambientit të tualetit, ku ka gjetur sërish përdorim i njëjti material për cilin kemi folur deri më tani, dhe këtu gjejmë ndryshim në fakt. Po. Po shikosh, këtu janë 3 lloje fletësh metalike. Diku është punuar më shumë me acid, diku është punuar më pak, dhe ndryshimi është pikërisht ngjyra. Brenda materiali është po i njëjtë, thjesht ngjyra krijon atë varietetin që ti ke këtu një material industrial të lidhur me beton, me dyshemen ngjyrë gri. Por është koha të shkojmë tek punishtja ku realizohet procesi i oksidimit për të cilin u fol aq shumë. Nga korteni tek llamarina ka një proces të tërë kimik për të arritur efektin e dëshiruar të vjetërsisë. Kemi 2 të tilla të prera. Sepse ne kortenin e kemi industrial, kemi dhe kortenin që bëhet në mënyrë artizanale. Ky është korteni industrial i cili përdoret për vetrata të ndryshme, dyert dhe dritare. Ne do të shohim tani nga momenti i prerjes, ngjitjen dhe pastaj procesin se si oksidohet dhe se si arrin formën e tij përfundimtare të ngjyrës. Okej. Mbas procesit të saldimit, ne vazhdojmë me procesin e ajustimit. Kjo bëhet për të patur anën estetike. Procesi i oksidimit bëhet me solucione të veçanta për korten industrial, kurse në mënyrë artizanale bëhet me çdo lloj oksidanti si acid, lënguthulle, por secila nga këto varet pastaj nga shpejtësia dhe kohëzgjatja e mbarimit të procesit. Ne do vazhdojmë tani me oksidimin me acid. Në llamarin, pra është një tjetër material i cili mund të oksidohet. Dhe është më i përdorur, besoj. Është më i përdorur për veshje. E kuptoj. Dhe për kombinime të ndryshme me gjelbërim, kombinime me dru korten. Dhe është përdorur në shumë bare, është përdorur edhe në për vila, është përdorur edhe në për hotele. Afati oksidimit dhe afati mbarimit të procesit të saj është më i gjatë. Mund varet në dimër ose në verë, në dimër është më i gjatë akoma për arsye lagështie, që të ndalosh procesin e oksidimit, sepse ai është i vazhdueshëm për shumë ditë, duhet pastaj të bësh shplarje me ujë dhe për të rezistuar kohës duhet pastaj të kalosh llak. Në këtë pjesë të dytë, jo vetëm mod do të ndishte një speciale për sa i përket kostumeve popullore të vjetra në një familje e cila e ka në traditë, Rebara Kazazi. Gjithashtu do të keni edhe Agnesa Vuthaj në një speciale për sa i përket një prej kopertinave të Bordeaux të vitit që lëm pas. E ndjekim. Në vit 1923, baba, bashkë me gjajën tjetër, emigruan në Kairo, në Egypt, pranë djemve të halës vetë, të cilët ishin shpërngulur atje me kohë, dhe mësoj zanatin. Pas 8 vitesh punë në kryeqytetin e artizanatit të kohës, Kadria Rebara dhe i vëllai, Baudini, me kërkesë oborrit mbretëror kthehen në Tiranë duke hapur të parat qendristari ku punimi i realizohej me fije. Shumë shpejt, krimet e punishteve e Rebara do të gjendeshin në çdo shtëpi tiranase. Mirë, po që të bëjshë një kostum Tirane, atëhere, i mirë fillt kushtonte nga 50 Napoleona arë, flasim arë, më i liri mund shkote 25, si mos cilësis. Duke mësuar profesionin në Egypt me makinë, se ishte shtet më i avancu në teknologji, çmimet do të reduktoheshin në një atë mas, sa që jo vetëm njerëzit e pasur mund të bëjshin kostume me dorë, por filloi edhe klasa punëtore, fshatërsia, edhe çmimi nga 50 Napoleona, ra në 5 Napoleona, 10 Napoleona. Nuk ishte familje në Tiranë që me rastin e gëzimit vetë të martesës të vajzës apo djalit, mos kalote për një porosi ke bëbaj. Në 1939, Shqipëria gjendej tashmë në pushtimin italian. Kadria Rebara qendër të parët e arrestuar për patriotizëm, por edhe për veprimtarinë e tij si tregtar. Pasi u la e lirë, u detyrua të ndryshojë mbiemër dhe tashmë, familja e qëndistarëve nisi të njihej me mbiemrin Kazazi,
që në Shqip do të thotë punim me ar. Cilat kanë qenë pra veshjet, çarçafat, pra të qoftë edhe përpara, cilat kanë qenë që bënit më shumë si familje? Pra kemi dhe kostumet popullore, njëkohësisht. Si familje kryesisht kanë qenë në dyqan ishin kostumet popullore. Po. Të gjithë krahinave, të cilat babai i njifte me imsi. Një prej kostumeve të përdorur nga nëna juaj, kur shmartuar edhe jeleku. Kostumi në vetvete nuk ishte se do prodhoi diçka me arqit shkëlqete, po ka pas simbolet e veta, si të shifet dhe në jelekun që trashëgoj, kemi simbolin e shqiponjës, simbolin e kështjellës, çdo gjë ka qenë sipas e menduar dhe e programuar në detajet më të vogla. Është afërsisht ke 80 vjet. 80 vjet. Ky është kostumi i Tiranës të Kamët me dora. Ky është jeleku. Sa e bukur. Ky është nuk po ta nxjerr, është ari. 4 kapakësh, është i kostumit kombëtar. Kjo mund jetë mbi 200 vjeçare. Kur kam hyrë vizitoj muzeun kombëtar para një 4-5 vjetësh, kam parë një dushi identike si kjo, po ishte nxi, ishte bë ky si copa. Kurse unë mund të ketë 40 vjetë që e ruaj këtë. Kjo është punë e Elbasanit prap me dorë. Kam thënë gjithmonë që Elbasani ka të bukur kostumin. E ka shumë të bukur. Ky është jeleku i Elbasanit. O sa i bukur ai. Magjik. Ky është fija arit që është punuar i kostum. Ky ka garanci 5 shekuj, në qoftë se e mban të izoluar me varak dhe janë ambient përhershëm me ajër. Ekspozohet, pra. Në vitin 56, në vizitën që do bënte Krushovi në Shqipëri, babait ju çu një porosi për me i bë një kostum, jelek, jo kostum, jelek të kostumit kombëtar, peshqesh Krushovit. Babai e hapi modelin e bëri gati, siç ishte në dyqan e vet, dhe nuk po punonte. Por arsyeja ishte e thjeshtë, në derë dyqanit kishte 2 roje. Shkollafi në sferat e larta. Dhe vjen dyqan vet, ish ministri i brendshëm i asaj kohe, dhe i thot, "Ustap se s'po punon." I thot, "Unë një copë kam, çfarë do i bëj? Unë do të qenis, merrni kontrolloni, marroni punë." U detyru dhe ja vuni rojet përballë. Ka pas një proces në punën e vet, siç ishte njeriu as dhe puna. Dhe mazalla në atë punë, babait nuk e eci puna. Megjithatë ai bëri të pamundur dhe e qiti. Dhe si përfundim, kur ata e marrën dhe u kënaqën, kur kërkuan për pagesë, babai tha kam dhënë peshqesh, dhe si shpërblimi i kësaj ishte një taks katastrofike. Babai në qysh nga ai moment kaloi në stres dhe nuk gjiste më punë për porosi për qeverinë. Mirë, në atë kohë ishte edhe mungesë makinerie, se që të bleshe një makinë të tillë, duheshin 50 deri 100 Napoleon ar. U detyrova një makinë që ishte jashtë përdorimi atëherë nga babai, një Singer i vjetër, që e kam akoma. Unë me atë punoj prap. Ta riparoj vetë, edhe qeshte i matë me mu, se thotë ty të ka frikë makina, ose me mu s'punon me ty po. Çfarë ndjesie ke sa herë që vjen këtu? Kur kom mbyll dyqanin, kur më kanë pru plaçkat nga dyqani, kam qarë se si kur më fliste makina. Unë derisa të kem frym, unë nuk do të le profesionin. Po unë si kur të kem jetë, që me siguri nuk e arrijet po, edhe i herë kaq sa kam unë këtë nuk do e le të vdes. As këtë as te. Kohën e 97, 2006 kam punu flamur për Kosovën, edhe këtë dhe vllai mëdh Qeramik ka punu flamurin e UÇK-s. Dhe po të shkruajtja hapi dhe ja tha atyre dhe ja bëni peshqesh. Dhe mrapa në palë i shkruajtja emri. Dhe flamuri që ofërmua UÇK është nga durët e vllajt. Dhe me rastin e 100 vjetorit bëri 2 flamur të tjerë, një lloj pune
që edhe një edhe në Bashkinë Tiranës, një që në Bashkinë Dibrës. Mirëmbajtja e këtyre pothuajse është art në vete. Dhe po ta shohim, këto mbajnë me copa pambuku në vetvete dhe ku asnjë pjesë mos të kontaktoj me pjesën tjetër. Është i krajinës së Shkodrës, kuptohet mund të jetë i familjes Gabushet, është i vjetër, edhe ky mund të jetë mbi 130 vjet. Historitë nuk dihen, është siç kuptohet me simbolin e kështjellës. Qëndisarinë ka trashëguar edhe brezi i pestë i familjes Kazazi e Rebara, veç se tashmë me teknikat moderne të kohës. Dhe këtu jemi në një tjetër epokë qëndisi, sërish trashëgimi e familjes, por në një formë tjetër, pra duke mos u larguar nga qëndismat. Duke mos u larguar nga qëndismat dhe trashëgimia në vazhdimësi e familjes, këtu është një sektor i punës ku punon NIP-i, ose brezi i pestë i trashëgimisë së qëndisjes së familjes e Rebara. Çka është programuar nëpërmjet një vizatimi që jepet më përpara, futet me një USB, kështu funksionon. Me kompjuter dhe programimi është sikur këtu ke 16 apo 12 nuse duke punuar paralel. Unë nuk e kam lanë të vdes, për edhe kësë më ka lanë të vdes. Nga një ikonë bukurie, brenda 2 viteve, Agnesa Vutha e shndëroi imazhin e saj në atë të një sipërmarrëse të suksesshme. Pas hapjes së 2 dyqaneve në Prishtinë, sot çantat Agnesa Vuthaj janë pjesë e tregut ndërkombëtar. Mua në fakt më ka ndihmuar shumë imazhi im publik që t'i hyj edhe tregut të huaj, mbasi kam qenë e njohur me emrin tim dhe me që brendi mban emrin tim, kjo ka qenë një ndihmësi shumë e madhe që unë të depërtoj shumë thjesht. Mua në fakt vetë më kanë ftuar vitin e kaluar që të jem pjesë e javës së modës dhe të jem aktive me brendin tim edhe në New York. Wolf & Badger, që është një dyqan konceptual me shumë dizajner, kryesisht të rinj nga e gjithë bota. Dyqani funksionon online në New York dhe në Londër. Kryesisht për çantat e mia unë përdor lëkura, lëkur viçi, lëkur piton që është nga këto, nga kjo e zeza, ndërkohë kjo është e punuar me fije që janë sikur qimet lëkurës së kalit, dhe kjo është një nga ngjyrat e mia të preferuara dhe mund të kombinohet me shumë gjëra, qoftë me ngjyra bejsh, qoftë me kontrast, qoftë me çfarëdo lloj ngjyrash të tjera. Unë jam shumë tek ndërmarrësia sesa tek dizajni. Mirë po në mungesë të një dizajneri adekuat i cili do të bënte dizajnet e çantave për mua, u detyrova që të filloj dhe t'i bëj vetë. Tek ne është pak më e vështirë të gjesh një dizajner që punon për një brand tjetër, sepse secili dizajner dëshiron që të krijojë brandin e vet. Materialet të gjitha merren në Itali, sa i përket lëkurave egzotike, dihet që këto zakonisht vijnë nga Vietnami apo nga Indonezia, mirë po përpunohen në Itali, ndërkohë lëkura e viçit merret në Itali. Momentalisht, çmimi është në varësi të prodhimit. Çanta që kam në dorë është 250 euro. E megjithatë, imazhi prej Misi nuk ka vetëm anë pozitive. Ka raste kur në biznes bukuria të pengon, sepse ka shumë xhelozi dhe sidomos jo vetëm bukuria ndoshta, por edhe të qenurit personazh publik, sepse ndonjëherë njerëzit mundohen të bëjnë probleme pa qenë asnjë problem, të krijojnë probleme nga diçka shumë e thjeshtë, që mund të zgjidhet shumë thjesht. Pasi fitoi kurorën e Miss Kosova në 2003, e një vit më vonë edhe atë të Miss Albania, Agnesa Vutha e mori vetë përsipër organizimin e kompeticionit ku zgjidhet përfaqësuesja e bukurisë kosovare në botë. Pas 11 vitesh në drejtim, vitin e kaluar Agnesa vendosi të hiqte dorë nga kompeticioni.
Sot jemi në një kohë krejt tjetër kur gjithçka është e hapur, qoftë me rrjetet sociale, qoftë me internetin, mund të depërtojmë shumë më lehtë në botë dhe nuk ekziston ajo nevoja që ne e kemi organizuar më herë nisin për t'i dhënë më shumë rëndësi qoftë një vajze, qoftë shtetit për të përfaqësuar në konkurset ndërkombëtare. Me tiparet egzotike, për Agnesën krahasimi që i bëjnë mediat me Pocahontas nuk është diçka e re. Kam udhëtuar shumë në shumë vende të ndryshme, ndonjëherë në bazë të gjuhës, mendojnë që jam nga Rusia, në bazë të pamjes që nga Turqia deri në Azi, ka shumë vende që më quajnë, që sugjerojnë që mund të jem nga ai vend, mirë po asnjëherë nuk më kanë thënë që dukem sikur shqiptare. E tërhequr nga rubrika të rozë, për jetën private të Agnesa Vuthaj nuk dihet thuajse asgjë, përveç faktit se e ka deklaruar veten single. Dhe nëse vrisim mendjen si është e mundur që Agnesa Vuthaj të jetë single, ajo e sqaron vetë. Në fillim, çdo mashkull dëshiron ta ketë pranë një vajzë të bukur, të famshme, të suksesshme sepse e përmbush egon e tij. Mirë po, kur kalon pak koha dhe e njohin me të vërtet atë vajzën e bukur, që nuk është vetëm tek bukuria, por suksesi ka vërtet shumë punë dhe përkushtim, pastaj fillojnë dhe ndjehen inferior. Unë jam munduar gjithmonë ta tregoj veten më të thjeshtë se sa që jam për të barazuar me personin tjetër dhe ndonjëherë edhe ajo ka një efekt bumerang. Jetoj vetëm, kështu që sigurisht që kur jeton vetëm ka momente që edhe ndjehesh e vetmuar, por me kalimin e kohës jam mësuar që të jem mjaftueshëm me veten, dhe ajo është shumë e rëndësishme. Megjithatë, të ardhmen Agnesa nuk e imagjinon as pak vetëm. Do doja shumë të kisha fëmijë, mbase 2-3, kur filloj do i bëj më shumë. Një speciale e cila la mbresa vitin që shkojë në jo vetëm modi ishte rrëfimi Elia Zaharias për 6 princeshat, motrat e mbretit Zog. Gjithashtu do të kemi edhe Tufina, një prej orëve më të vjetra shqiptare, duke nisur që prej sahatit të Tiranës që ne e shohim sot e kësaj dite. Por si ka qenë historia e Tufinave? Ndjekim. Jemi në rezidencën e familjes mbretërore, atë të cilën mbreti Zog e rindërtoi 90 vite më parë, e ku sot na mikpret princesha Elia e Shqipërisë, bashkëshortje e trashëgimtarit të frontit mbretëror, princi Leka i Shqipërisë. Dhe ajo në fakt që bie në sy sa po hym këtu brenda, sa po futemi këtu brenda, është një pikturë e madhe e familjes mbretërore në ditën e dasmës. Ajo që bie më shumë në sy është edhe veshja me fustane të bardhë edhe e motrave të Zogut. Thuhej që në ditën e dasmës nusja mund të bjerë në sysh, si thuash, dhe që në mënyrë që të ngatrohej djalli e keqa, shoqërueset e nuseve visheshin dhe ato nuse. Ti je princesha e fundit e kësaj familje deri tani. Shpresojmë që të shtohen pa diskutim. Por do flasim për princeshat e për jetën e tyre, të sjella nga ty. Faleminderit Olinda, të falenderoj sepse për hir të vërtetës, në përgjithësi është dëshira shumë e madhe për të folur për mbretreshën dhe ka shumë arsye për të folur për të. Ajo sigurisht ka qenë një nga figurat më të veçanta të historisë së Shqipërisë dhe sigurisht dhe të familjes, por mua më vjen mirë që do prekim pak edhe veprimtarinë e motrave të mbretit Zog, princeshave, sepse gjithsesi ato kanë shërbyer në vendin tonë për më shumë se 2 dekada. Duhet të theksuar që në momentin që familja mbretërore në 1939 u detyrua të largohej nga Shqipëria, nuk kanë mundur të marrin shumë objekte personale, garderobat kanë mbetur të tëra. Ata janë objekte të cilat sigurisht kanë qenë në çantat e princeshave, për shembull këtu kemi një fotografi të princeshës Senijes, që ka qenë motra e dytë. Veçantia e këtij styre lapsi përpos vjetërsisë që ka, janë të shkuar dhe 3 emra. Janë të gdhëndur 3 emrat e 3 princeshave më të vogla në mosh, është princesh Myzejen, princesh Ruhije dhe princesh Maxhide. Është një nga kopjet e ralla të mbetura, nuk e di se sa kopjet të tjera të 10 vjet mbretëni. Ende ndodhen në territorin shqiptar. Ky është një libër i marrë dhe i sigurisht e nxjerrë nga Shqipëria, se ka qenë nga librat e ndaluar më pas. Është në një farë mënyrë një rezume e 10 viteve mbretëri dhe më specifikisht gjithashtu ka edhe paragraf dhe kapitull të tërë që i kushtohen princeshave dhe veprimtarisë së tyre. Motrat Zogu patën një ndikim të dallueshëm në jetën e të vllajt. Më e madhe dhe më e rezervuar prej tyre ishte princesha Adilje.
Pas vdekjes së nënës mbretëresh, ajo ju përkushtua kujdesit për motrat dhe të vllajin. Ndërkaq para se të martohej me Geraldina Aponin, atributet dhe detyrat e zënjës së parë i mbajti motra e tretë, Senie Zogu. Motra e dytë, Nafie, u martua me Cenu Kryeziun, figurë e rëndësishme e politikës në Kosovë aso koha. Djali i tyre, Tati, do të mbante për pak kohë titullin e trashëgimtarit të fronit, derisa erdhi në jetë leka i parë. Madje qenë pikërisht motrat Zogu ato që ndërmjetësuan njohjen e mbretit Zog me fisniken hungareze Geraldina Aponi. Përmes një fotografie, i prezentuan të vllajt të tyre nusen e tij të ardhshme. Kjo është foto që ka parë mbreti Zog kur ka rënë dashuri me Geraldinën, se kjo një foto, që duke interpretuar Mimi la Boheme. Megjithatë, peshën e tyre të vërtet e tregon angazhimi si patrone, drejtuese të institucioneve ekzekutive, të cilat kryenin funksionet krahasueshme me ato të ministrive. Senie Zogu u caktua patrone e kryqit të kuq shqiptar. Ka qenë shumë e dedikuar në të gjithë pjesën e bamirësisë, në gjithë pjesën sociale, në ndërtimin e shumë mencave për të objektët. Spitali gjithashtu kanë patur një staf të tyre, kanë patur shumë konferenca, libri e shpjegon, shumë konferenca dhe shumë trajnime për stafin. Gjërat që bëhen dhe sot të kësaj dite, që kanë ekzistuar dhe teksa e shpletoja, pasi doja disi të përgatitesha për intervistën tonë. Ajo që kam rënë sy është pikërisht ambicia për të qenë në të njëjtin hap me kohën dhe ka shumë krahasime me Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo me Evropën, duke krahasuar statistikat e kryqit të kuq në secilin nga këto vende, statistikat në Shqipëri dhe ku duhet të arrihet. Motra e parë ka qenë Adile. Princesha Adile, e cila ka luajtur, le të themi, sidomos pas humbjes së nënës mbretëresh, ka luajtur rolin e mamas për familjen, nuk ka qenë shumë e përfshirë në jetën publike, një personalitet shumë diskret. Ka qenë e martuar, pastaj Sania njëkohësisht. Princesha Dilia ka patur familjen e saj, trashëgimtarët mbetën në Angli, dhe neve i mirëpresim në Shqipëri, i patëm mysafir për para pak ditësh, ndërsa princesha Senia është martuar gjatë viteve të mbretërisë me princin e fundit të Imperadorisë Osmane. Princin Abid, një martesë e cila nuk rezultoi e lumtur dhe ata patën një divorc vite më vonë. Divorcin atë kohë ishte i lejuar. Secila nga shkollat, nga gjimnazet, kishte trupën e vet sportive, madje në ato vite, me sa lexova edhe unë jam bërë edhe ndeshje me Barin, në mos gaboj. Nuk ka patur edhe fillimet e ndeshjeve ndërkombëtare. Këtu kemi princeshën për mua më të bukur, kjo është personale, është ime, princeshë Ruhia. Dhe jo pa qëllim, sepse ka qenë dhe patrone e artit dhe artizanit shqiptar, me cilin gjithashtu unë jam shumë afeksionuar si me artin, si me artizanin. Dhe në këtë rast ka patur shumë punë për të bërë, sepse kanë qenë fillimet e lulëzimit të skenave të para, të ateljeve të para, të piktorëve dhe të skulptorëve, restaurimet e objekteve. Në patronazhin e saj janë bërë gjithashtu shumë muze dhe ekspozita jashtë Shqipërisë, në Vjenë apo në Itali, panaire të ndryshme me produkte tradicionale shqiptare. Dhe këtu kemi princeshë Maxhiden, turistët që vizitonin Shqipërinë në ato vite, pajiseshin me karta turizmi, cilat i lehtësonin të gjitha veprimtaritë brenda vendit tonë. Merreshin masa shumë të forta për shembull edhe për higjienën e hoteleve, mbikëqyreshin, princesha vetë bënte shpesh respektime në të gjitha vendet turistike shqiptare. Në momentin që erdhi mbretëresha, marrëdhënia e tyre si vjen e rrëfyer nëpër shkresa, nëpër kujtim? Nga librat e Geraldinës, ajo çka unë perceptoj është që për mbretëreshën si thua shkalimi nga mbretëria tek jeta në ekzil dhe te vështirësitë, u përjetua me më sportivitet, le themi, se sa te princeshat. Të paktën në librin e saj tregon për një vuajtje të thellë të tyre, ndërsa për mbretëreshën ishte momenti për të thënë duhet jetojmë, duhet vazhdojmë dhe duhet ta shohim dita ditës jetën se çfarë do na sjell. Dhe mendoj që moralisht ka qenë ajo që e ka mbajtur fort familjen në ekzil. Ku shkuan? Të gjitha në të njëjtin vend apo u shpërndan secila? Janë shpërndar, për shembull princesha Dilia qëndroi në Britaninë e Madhe, në Angli, aty edhe u vendos familja e saj dhe aty ndroi jetë. Princeshë Ruhia më pas ka ndruar jetë në Egjipt. Të janë gjitha imazhet të funeralit zyrtar të princeshës Ruhias. Ka qenë një funeral zyrtar. Ka qenë një funeral zyrtar, jo i zakonshëm. Dhe më pas kemi patur princeshë Senien, princeshë Maxhiden dhe princeshë Nafien, të cilat kanë ndruar jetë brenda një jave. Një hap nga njëra tjetra. Humbja e mbretit Zog në një farë mënyrë ishte gjëja që i ka dëshpëruar më shumë se menjëherë mbas humbjes së vllajt të tyre të dashur, që ato e kishin jo vetëm vlla, por e kishin idhull,
në një farë mënyrë dëshpërimi i mori njëra mbas tjetrën shumë shpejt. Ajo që kam ka bërë shumë përshtypje nga fotot, por jo vetëm, edhe nga leximet, është që në të gjitha ballot e korave të mbretërisë, princeshat, më vonë edhe mbretëresha Geraldine, sidomos princeshat, gjithmonë alternonin veshjet mondane me kostume tradicionale shqiptare. Shumë herë i gjejmë princeshat veshura njësoj. Po, ose brenda të njëjtit stil, ose identik njësoj. I shikojmë që janë prezent thuajse në çdo dalje. Po, patjetër. Sepse nga një mentalitet otoman, ku ishte burrja që ishte në vend parë dhe gratë mbuloheshin, fshiheshin në shtëpi, as në sofra nuk merrnin pjesë, mbreti solli një familje të cilët gjithmonë prezantoheshin bashkë dhe gruaja kishte një rol shumë të rëndësishëm. Kjo është dita e dasmës së princesës së Nijes. Prap motrat veshura nuse. Jo vetëm të përfshira në punët e brendshme, motrat zogu do të udhëhiqnin edhe vizita të rëndësishme diplomatike jashtë vendit. Por ai që përshkruhet si udhëtimi i jetës për to, që padyshim vizita në Shtetet e Bashkuara dhe më pas në Londër në vitin 1938. Kam patur një çaj me Zorin Roosevelt, që ishte edhe bashkëshortja e presidentit të kohës. Gjithashtu, një nga pikat kryesore të asaj rruge, le të themi, ishte në një farë mënyre edhe pajtimi i mbretit zog me Thanolin. Princeshat ishin të shoqëruara nga Fajkonica dhe në një farë mënyre pritja që u bëri Ilzot Noli ishte jashtëzakonshme. Lutjen që u bë. Lutja. Gjithashtu edhe mobilizimi i gjithë diasporës, gjithë shoqërisë shqiptare, princeshat janë pritur në mënyrë madhështore dhe kjo pati një reflektim në gjithë media ndërkombëtare. Këto janë fotot realizuara kam përshtypjen në Vjenë. Ka shumë foto të bukura, kjo është princeshë Ruhia. Kurora e princeshave ka patur një rrumbullakësi dhe një tjetër vendosje gjethësh, ndërsa kurora e mbretëreshës Geraldine ka qenë mbi një bazë lulesh. Kaq, është për të vazhduar. Është për të vazhduar nga Elja, sepse është albumi yt. Është albumi yt, të cilin ti po e përgatit me shumë vëmendje. Shumë ekskluziv si album, ka foto cilat shumë prej tyre nuk kanë dalë dhe nuk kanë dalë. Kjo është një foto interesante. Kjo është një foto e princeshave në një nga plazhet, edhe kostumet e banjës në gjallë më shumë në atë kohë fustaneve. Kjo më pëlqen. Këtu janë 4 motra. Këtu janë 4 dhe unë kam vështirë të identifikoj, sepse këto janë shumë të reja. Për shembull, kjo është e lehtësisht e identifikueshme, është princesë Nia me maman e tyre. Kjo ndoshta është Maxhitja, në mos gaboj, ose Adilia, princesha Mizejen. Gjithmonë të kuruara në shtëpi. Foto personale, i sjell në një dimension njerëzor, sepse gjithmonë personazhet historike mësuar t'i shohim nga larg, shumë distant, gati sikur nuk janë të prekshëm, vetëm pozojnë gjithkohë në një realitet krejt tjetër. Kjo mua më bën të kuptoj dëshirën dhe etjen e madhe për emancipimin e gruas, për ta bërë faktor, si thuash, në shoqërinë shqiptare, në vendimmarrje. Edhe është shumë e rëndësishme, si thuash, edhe shumë krenari për neve që hapat e parë drejt kësaj kemi patur që në ato vite. Vende tjera kanë arritur votën e gruas shumë më vonë se ne. Se 2 shekuj më parë, në 1828, në kullën e xhamisë së Tiranës u instalua ora e madhe, një prej monumenteve historike të kryeqytetit. Mjeshtri që e montoi dhe mirëmbajti sahatin gjigant ishte Ismail Tufina. Kambana e tij mund të dëgjohej me kilometra larg. Ismail Tufina, që i pari një trashëgimie që do t'i mbijetonte kohës e që është ende gjallë edhe sot, e ruajtur me fanatizëm edhe pas 5 brezave. Ishte vendi ku të gjithë drejtoheshin për riparimet e orave, për gjithashtu për të blerë orën e duhur. Pra duke ngritur kështu një histori vërtet suksesi shqiptare për orat. Po ju nuk keni bërë vetëm për shqiptarë. Vetëmisht me orët e murit, ku firma Kinsle gjermane prodhonte orë muri dhe orë Grandfather, orë në këmbë, me emrin e vëllezërve Tufina. Bashkëpunonim edhe në fushën e argjendarisë apo të syzeve. Stampat që vinin nga ndej, quhen optika e oroficeria Tufina Tiranë. Si shumë familje mjeshtra shqiptar, as Tufinat nuk i shpëtuan dot të represionit të shtetëzimeve gjatë regjimit komunist. Megjithatë, në përpjekje për të mos e lënë traditën të shuaj në hiç,
ata vijuan të ushtronin profesionin e tyre fshehurazi. Është një karikaturë e asaj kohe, ku është gjyshi dhe është shkruar tregtari Tufina para pak ditësh kaloi në Tiranë para një turme që e përcollën me teneqe. Ndërkohë që e vërteta ishte që kur gjyshi kalonte në pazar të ri apo tek rrugët e Tiranës, njerëzit çoheshin kom dhe nderonin. Ishte goxha e respektuar, pra. Si e zoti Shaban, të gjitha orat që u rregullonin apo ishin për rregullim, fotografinë e diktatorit e shfrytëzonin për t'i mshef mrapa atyre, sepse askush s'kishte guximin që ta lënte fotografinë. Ishte një mundësi e mirë aty. Po të kishim vazhduar me atë ritëm që ishim atëherë, ne sot mund të ishim në nivelet e Zvicrës. Kur ke mësuar për riparim? Babai im ishte i bindur kur unë isha 17 vjeç që të mbledhte që unë prekja një orë të klientit me dorë, apo ta riparoja atë. Duhet thënë që shenja e Tufinës është edhe në qendër Tiranës. Deri vitet 50 ishte nipi gjyshit, Ziaj, që e mbante sahatët e Tiranës me mekanizmin e vjetër që ishte në atë kohë që ishte montuar nga gjyshi dhe nga vllai i tij. Pastaj u montu një mekanizëm kinez asaj kohe. Ora më e vjetër që keni këtu, cila? Për momentin është kjo, që është një orë zviceriane, dhe është orë Floririt, dhe punon nga 2 krahë. Kohët e sotme mund t'jetë e zakonshme që të punon nga 2 krahë, por në atë kohë kanë qenë shumë e rrallë. Kjo është ora që ka pas mbajtur gjyshi deri në momentet e fundit të jetës së tij. Siç mund ta shohësh edhe nga koha është oksiduar, pavarësisht se është rrit si mund të rritë një mjashterorën e tij. Është edhe një zenit që kjo ka, edhe kjo ka shpëtu, po të themi, dhe është pa u konfiskuar. Pa u përdorur fare, siç mund ta shohësh është edhe me etiketën e vet. E duket e re fare. Edhe me qesin e vet është e re, është e papërdorur. Pra nuk është përdorur kur. Është papërdorur. Është 100 vjeçare. U merrim dhe me syzet, dhe po të shohësh, kjo është një kuti kluf syzesh. Punonin me Gjermanin, me xhamat Zeiss. Kanë qenë më të mirë në atë kohë. Kjo ka qenë vecka që fshihin syzet. Kjo është një orë portofol. Ishte koha ku nuk ishte oradore, apo nuk ishin prodhuar akoma oradore në masë, ishin shumë të rralla. Kemi dhe 2 ora tavoline këto. Zakonisht vjen në bioxhak. Bioxhak. Me kurdisje mekanike. Çdo një javë. Kjo është funksionale. Por duhet kurdis, nuk e kam kurdis. Pasi po të kurdis të gjitha, këtu bëhet një zhurmë që mund pëlqen, nëse ora nuk tingëllon shtëpi, duket shtëpia shurë. Ora më e vjetër e murit është kjo, është e markës Jungans, është e viteve 30. Ajo është e veçantë, është edhe me kurdisje çdo 2 javë, që në atë kohë kanë qenë pak të rralla. Shpresoj ta realizoj të djali im dhe për mua do jetë akoma më fitore. Qoftë se do ta çoj që të mësoj përveç atyre që mund të mësoj nga ne, të mësoj dhe pse mos mbaroj dhe shkollën për ndrejqës në Zvicër apo në Gjermani. Këtu prem xhamin dhe japim diametrin që duam afërsisht, pastaj nëpërmjet kësaj makine e fiksojmë xhamin në këtë pjesën këtu. Po marr një xham i cili pothuajse është gati. Pasi e fiksojmë dhe është makineri që punon edhe me anë të ujit, i ndryshojmë nga një pikë ujë, i japim formën apo diametrin eksakt, duke ju afruar diametrin që duam. Përditshmëria jote përgjithsisht është këtu, apo? Më shumë kohë kaloj këtu se sa kaloj në shtëpi. Kjo është shtëpia ime e parë. Fotografinë që ke këtu që mban gjithmonë këtu, kujt është? Aty është vendi punës babait. Fotografia është e babait vet.
Kjo është e gjithçka kishim përgatitur për ju ditën e sotme, speciale nga vitit 2018. Ne do të shihemi sërish javën e ardhshme me një puntat komplet krejtësisht të re, jo vetëm mod. Deri atëherë ju kalofsh një javë sa më të bukur, plot dashuri e mirësi, pse jo. Mua.